me atë se si ka funksionuar në këtë 3 vjetor gjykata speciale. Nuk dini se pajtohet shtiu se jo. Në fakt dëshmia publike e gjithë shtetit është një nga dëshmitë rralla që janë bërë publike. Kemi rreth 30 dëshmitar pe tyne. 3, 4, 5 janë publik. Dhe nga këto dëshmi, sidomos nga këta që janë shqiptar, shihet që nuk ka inkriminime të mëdha. Pra, përsisht për ato palë, nuk i dim ato në seanca private, por është kë ai tjetër i Kaçanikut. Ato të Kaçanikut e kemi patur edhe në politiko. Po, e kemi patur edhe kë. Tjetra, edhe kjo e shpërfaq pak a shumë atë, sidomos në seanca publike dhe punën e kësaj gjykate. Po nuk e dim çka ka në ato private dhe çka do të ketë në dëshmitar tjerë, sepse deri tash jemi. Po çfarë lexuat sot në këto? Po çe tash. Po. Mos të shkon ky protagonist i politikës edhe i diskutimeve, i gjithçka e direktorit, do ta kisha marrë në soazat e një dëshmitari thjesht, po të pas parasysh që ky ka qenë protagonist 25 vjet. Unë spëdia të fjallën popullore, spëdia me kesha me kajtë. Pse? Me kesh, sepse është aq kontradiktor, aq pa logjik i jep ato. Me kajtë është sepse nëse është kështu që është të vërtet, kjo është gjuna se sa bas kësi lloj dëshmije kanë mujtë njerës me pas pasoja që janë njerës të atje ku janë. Tjetra, me deklarimet që i bën, me ato që i ka dhënë, sikur në 2001, në 2014, dhe tash i jep, pastaj shfrytëzimi të gjithë kësaj situate në favorin e tij, mendoj që kjo është pak shqetësuese, ndoshta i shkon mirë më marr institucionet në kohën e duhur, se mendoj që këtu ka shantazh, ka pas shantazh. Ka pas shantazh? Po, këtu ka. Nga detajt? Po, këtu ka deklarim të rrejshëm. Këtu ka kalzim të rrejshëm, nëse i shikohet. Po, kësaj, okej, heqja fakti nëse i shkon i akuzuar kjo sen, po, nëse jashtën ato, se nga këto kjo ka përfitu, atyre, me të vërtet është qetësu, sepse nuk po flasë, ka qenë ambasador. Shka ka përfitu, po? Ka qenë ambasador. Po, ka qenë pjesë e grupacionëve politike. Po, të din publikisht që shka dalë, a bu të din ka dalë, ka...